Mirëmbrëma mbroma zonja dhe zotria, në lajmet orës 20, ja dhe kryetitujt. Presidenti Hashim Thaçi ka thënë se marrveshjen me Serbinë do ta hedh në referendum, sipas këtij qytetarët e Kosovës do të deklarohen dhe të marrin përgjegjësinë vet, pasi është zgjidhja më transparente. Partia Demokratike e Kosovës Dega në Prishtinë sot e ka paditur në gjykat kryetarin e Prishtinës Shpend Ahmeti për punësimet partiake të afër 500 aktivistëve të vetëvendosjes në administratën e komunës. Bashkësia Islame e Kosovës i ka uruar të gjithë besimtarët në rastin e festës së Kurban Bajramit, qytetarët u ftuan që të jenë më human, më të mëshirshëm, më solidar për një shoqëri të shëndosh. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur midis Tiranës ku ka mbetur e vdekur gjykatësja 39 vjeçare Firdes Kasemi, ajo u qellua me dy plumba në kokë nga ish bashkëshorti. Kjo vrasje mizore u cilësua alarm për shoqërinë shqiptare. Autokolona e presidentit amerikan Donald Trump u provokua nga një incident derisa po shkonte në Missouri për një takim me mbështetësit e tij. Një makinë i doli rrugës e cila rrezikoi seriozisht sigurinë e të parit të Amerikës. Espresso, asgjë më shumë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi takoi sot homologun serb Aleksandar Vučić. Për vazhdimin e bisedimeve me Serbinë, ai nuk ka plan vetëm krijimin e një ekipi uniteti. I pari i vendit i tha klan Kosovës se synon edhe mbajtje referendumi lidhur me ujdim finale midis dy shteteve. Deri më 17 tetor, sistemi i drejtësisë do të ketë shtrirje edhe në veriun e Kosovës. Këtë konfirmoi vetë presidenti i shtetit Hashim Thaçi. Kjo ishte edhe ujdia arritur në Bruksel mes ti dhe homologut të ti sërb Aleksandar Vučić. Jemi të akorduar se e fillon procesi ploti implementimit apo të përmbyllet sukseshëm dhe me 17 tetor 2017 të tërë sistemi i drejtësisë për të funksionuar në gjithë territorin e Republikës së Kosovës duke përfshi edhe Veriun. I pari shtetit në këtë intervistë dhe në emisionin Infomagazin të Klan Kosovës, tha se ai është i gatshëm për krijimin e një grupi të unitetit që do të përfshihej në bisedimet me Serbinë. Kjo pasi që normalizimi marrëdhënieve mes dy shteteve është thelbësor për integrimet euroatlantike të dyja vendeve. Tha që më të ishtoj se nëse arrihet një marrëveshje përfundimtare me Beogradin, atëherë vlerësimin për të do t'a japin vetë qytetarët. Do t'i propozoj që kjo marrëveshje të mos mbetet viktime debateve ndërpartiake, por të jetë një deklarim i qytetarëve të Kosovës për të parë në historinë e tyre që të aprovojnë përmes referendumit. Pra, ne mund të negociojmë, mund të arrijmë pajkushmërinë, por do t'i propozojmë qytetarëve të Kosovës që në një datë të caktuar ata të deklarohen vetë. Si pas Thaçit, janë disa rrethana që duhet të mundësojnë mbajtjen e referendumit. Dhe natyrisht mbi situatat e reja, do të krijohet edhe rrethana të reja dhe do të ndodhin edhe veprime të reja. Përveç dialogut me Serbinë, nga Brukseli pari shtetit e Kosovës, pati edhe një kërkes për spektrin politik, ka shi blokadës në konstituimin e kuvendit. Në shërë që të ftoj gjithë liderët e partive politikë, që tullin dhe të bisedojnë, të gjenë zgjidhjen më të mirë të mundshme, të themelojnë institucionet e vendit sa më shpejt që është e mundur, të lanë me rritë, mund të themi dhe me zveti. Presidenti Thaçi, me gjithatë shprej bindur se institucionet e vendit do të konsolidohen në një afat të shkurtër kohor. Lidhja Demokratike e Kosovës po vlerëson se presidenti Thaçi po zhvillon bisedime të pa autorizuara me Serbinë, sipas partisë së kryeministit Largim Isa Mustafës, është qeveria e Republikës së Kosovës e mandatuar nga kuvendi, ajo e cila ndërton platformën, udhëheq bisedimet eventuale dhe zbaton marrveshjet. Paraditë kryeministri Isa Mustafa e përsëri u shfaq me një koment Facebook pas tarrëfimit të djeshëm. Mustafa në një formë ka treguar arsyet e postimit që i bëri. Ai sot ka thënë se me dëshirë do të shkruante se si PDK vetëvendose lista serbe AK Nisma minoritetet do të vlerësonin arritjet e qeverisë së tij që i ka përmendur rritjen ekonomike për 4% dhe punësim të mbi 40.000 njerëzve, rritjen e buxhetit në mbi 2 miliardë euro. Kryeministri në detyrë ka thënë se ata që rrëzuan qeverinë i kanë dhënë të drejtë
Tunës. Si pas Mustafas, ata e hapën rrugën që sot tentojnë të formojnë qeverin me pazare të lojeve të ndryshme me sekser. Kreu i LDK-s ka thënë se krye ideatori i rëzimi qeveris nuk ditë mendoj politikisht dhe nga një gjendje normale ka sjellë vendin në këtë dereqe. Mustafa Krejt në fund ka thënë se e vërtet është e dhimshme, por si pas ti nuk bën të harrohet. Partia Demokratike e Kosovës Dega në Prishtinë sot ka deponuar një kallëzim penal në prokurorinë speciale kundër qeverisë së Shpendametit për punësimet sipas tyre partiake të afër 500 aktivistëve të vetëvendosjes në administratën e komunës. Caki i këtij kallëzimi penal është i pari i Prishtinës me bashkëpunëtor. Akuza që u dorëzua të ajtën në prokurorinë speciale të Kosovës nga Dega e Partisë Demokratike të Kosovës në Prishtinë e ngarkon Shpendametin për krim të organizuar dhe punësim të rreth 500 militantëve të partisë prej nga vjen gjatë vitit 2015-2016. Veprime këto që sipas PDK-s i shkaktuan buxhetit të vendit dëm prej rreth 2.300.000 euro. E sekretari Degës e kësaj të fundit, Bujar Cakolli, po pretendon se të punësuarit në atë periudhë kohore nuk plotësuan as edhe një kriter të vetëm. Punësimet e militantëve të lëvizjeve vendosin komunën Prishtinës, e tha dhe avokati, pas një kriter. Kriteri vetëm ka qenë se cili është më i zëshëm dhe më i brutal në sulmin ndaj ndërtesave të qeverisë dhe të institucioneve të Kosovës. Cakolli deklaroi se besoi në institucionet e drejtësisë kosovare dhe se ky nuk do të jetë kallëzimi vetëm penal ndaj qeverisjes së Ahmetit. Në javën e vazhdim ne do të vazhdojmë me kallëzime tjera penale për këshpëdorime dhe abuzime tjera që ka bërë kryetari i komunës dhe kjo klikë qeverisë në komunën e Prishtinës. Ndërkaq detajet e kallëzimit i dha avokati Skënder Musa, i ngarkuar me këtë lëndë nga radhët e PDK-s. Partia Demokratike e Kosovës ka dorëzuar kallëzim penal kundër kryetarit të Kuvendit Komunal, sekretarit organizativ të lëvizjes, ish sekretarit organizativ të lëvizjes vendvendosje dhe disa drejtorëve të komunës së Prishtinës për veprën penale krimi organizuar, veprën penale keqpërdorimi të fyqeve zotore dhe veprën penale mohim të punësimit në bazë të konkursit publik. Musa Bili shpreu keqardhje për qytetarët e Republikës së Kosovës që sipas tij nuk patën mundësi të konkurrojnë për ndonjë vend pune shkaku i nepotizmit të lëvizjes vetëvendosje. Ndërkohë Klan Kosova u ka shkruar email zyrtare mesazhe telefoni drejtuesve të komunës së Prishtinës, por asnjëri nga ata nuk janë përgjigjur në pyetjet e bëra lidhur me akuzat e PDK-s. Në Skënderaj, Beqir Veliu, bartës Elises për Asamble Komunale nga Nisma për Kosovë, është sulmuar fizikisht nga dy persona mbrëm rrëth mesnatës. Rastin për Klan Kosovën e ka konfirmuar vetë Veliu. Kandidati Nismës ka pësuar lëndime në kokë dhe se është dashur ndima miksore. Nërko Nisma për Kosovë e ka dënuar sulmin dhe i bartës Elises Beqir Veliu. Kjo parti kërkon nga organet të rëndi dhe të drejtsis të ndryqojnë rastin dhe motivin e konfliktit dhe autorët të marrin dënimin e merituar. Do të flasim tani për disa vdekje tragjike që ndodhen në një vend në Shal, në të njëjtin vend në Shal Bajgorës. Ko pas kohë në malet e Kaçandollit kanë humbur jetën disa persona për shkak të terrenit të vështirë. I fundit ishte një 21 vjeçar i cili të mërkurën u rrokullis me traktor. Oborri është i mbushur me dru, por këto lëndjekse familja i Strefi i Bleu, anise nga Bajgora e Mitrovicës ku jetojnë, i ka në afër pyjet që mund t'i presin. Elhame i Strefi thot se nuk e lejoj të birin të rezikoj në pyll. Jela e kom li. Pse? Pse se kom li unë djolli me më shku malë, se jem tu që pëm jutët. Por vite më parë, të vëllane Elhames nuk kishte kusht të ndalonte që të shkonte në malet e Kaçandollit t'i priste drut për shitje. Edhe për pasoj, në një nga ditët, a i më nuk u këthyje i gjallë nga atje. A i ka i gro traktyrit, e ka drejtë traktyrin të pyshtë edhe hi në rudhë edhe mytë. Kësaj gruaje, traktori me dru, janë byti edhe dy djemë të vëllau të saj. E ka nëzonë traktori rrët e modhe edhe ka mytë. E tjetëri? Tjetëri ka vje me dru. Qyshe ka mytë? Ato, asë ka nëzonë traktori, asë kërgjë veç, bëma atje në mazë veshje ka prejkë një dru edhe tjekë. Në këtë zonë, shumë banor kanë fat të njëjtë si familja e Elhames. Shumë ka bëllë, andë, që mas pori 4 ata miqë të mi ju ndikë, 5 traktyra, që shtu për duhet zëgëri për shtjenë, sa, për qef kur kushtë shko. Burri i saj, Hamdiu, kujton se mjetet me cila djem të këtyre fshatrave më synë malet për të fituar bukën e gojës janë të vjetra, derisa tereni është fort i papërshtatshëm. Po jo dhe ata me kontë mirë,
mirë të këshishet, veç ata të këqit për ishesin, e me qata e sajsh për kanë por ata, mi ble për shemëll tri. Me traktor në malë, së fundi umbyt edhe Granit Begu. 21 vjeçari humbi jetën në mëngjesin e së mërkurës, u rrokullis në Kaçandol. Varrimi i tij u bë pas ditën e së enjtes. Një vrasje me armë zjarri ka ndodhur në Tiranë në mesditë tek zona njohur si Xhamlliku, ku një burrë ka vrarë ish bashkëshorten e tij. Bëhet e ditur se viktima është Firdes Afizi Kasemi, 39 vjeç, një gjyqtar i Shqipërisë. Një dëshmitar ka deklaruar për media se ka parë skenën ku gruaja, e cila ishte në një makinë tip Mercedes B-klas me ngjyrë gri, të parkuar në rrugë u qellua. Policia ndërkohë ka ndaluar ish bashkëshortin e të ndjerës 53 vjeçarin Fadil Kasemi. Vrasjen e kanë dënuar bartës të institucioneve në vend, por edhe misioni BE-s në Shqipëri, si dhe misione tjera diplomatike. Në prag të festës së Kurban Bajramit, zëvendës kryetari Kryesisë së Bashkisë Islame të Kosovës Reshat Mexhidi ka uruar të gjithë besimtarët musliman. Në këtë ditë festë ai ftoi të gjithë njerëzit që të jenë më mëshirues dhe solidar. Sipas tij, njerëzimi duhet të kultivojë vlera për një jetë më të mirë, për një shoqëri më të shëndosh, sikurse edhe për një unitet dhe vëllazëri të mirëfillt. Në Kosovë, falja e namazit të Kurban Bajramit do të falet në orën 6:37 minuta. Besimtarët musliman në Podujev të premtën Bajramit do ta falin në një xhami që nisi ndërtohet kohë më parë, por punimet ende nuk mbaruan. Për mbarimin e punimeve atje nuk po ka para. Punimet në këtë objekt nuk kanë përfunduar ende, por vaktet besimtarët tashmë kanë filluar të falin në të. Në fakt, ky është vetëm kati për dhe si xhamisë nisur një vit më parë në këtë zonë të Podujevës. Ashhadu an la ilaha illallah. Që nga marsi këtij viti nuk u punua asgjë. Donse qyteza ka vetëm një xhami për besimtarët. Në këto kushte, këta banorë të Podujevës do të falin edhe Bajramin të premten. Kushtet nuk janë as minimale, po të bindër të Zotit që edhe Bashkia Islame do të bëjë ato që i takon asaj, kështu që shpresojmë se Bajramin tjetër ta zgjejmë me xhami të përfundueme. Besimtarët po kërkojnë ndihmën e të gjithëve që kjo xhami të përfundohet sa më shpejt. Shqiptarët kudo që janë këtij religioni islam, po edhe vëllezërve të konfesioneve tjera, domthonë katolikë dhe ortodoks shqiptar, nëse kanë mundësi me na ndihmuar. Por disa fonde që ishin ofruar për ndërtimin e kësaj xhamie u refuzuan nga kreu i Këshillit të Bashkisë Islame në Podujev, Bekemi Ashari. Ai tha se nuk pranoi asnjë financim nga organizata të dyshimta. Ka raste që kemi refuzu, nuk dua të specifikoj sot me emër, pasi që ato shumica të organizata tash veçën të mbyllura për arsye dyshimeve që ka ngritë shteti ynë. Por Ashari priti mbështetje më të shpejtë nga Bashkia Islame e Kosovës. Kemi pritë që tjetë më shpejt, por ndoshta jo që nuk është dëshirë tyre, por ndoshta po besoj që nuk është edhe mundësi. E pritjet e Asharit mund të jenë edhe më të gjata, kjo nga se Bek ende nuk ka siguruar fondet për ndërtimin e kësaj xhamie. Zëvendës i Bikut, Ahmet Sadria, i tha Klan Kosovës se janë në kërkim të parave, dhe posa të gjendet një donator, Bek do të ndaj mjetet e nevojshme për ndërtimin e kësaj xhamie. Rreth 3 milion musliman nga mbarbota marshuan në Arafat në kuadër të haxhit. Në malin e këtij vendi besohet se profeti Muhammed kreu predikimin e tij të fundit, e në haxh këtë vit janë edhe 1150 kosovar. Janë gjitur në kodrën në Arafatit për të dëshmuar para Zotit se po përmbushin edhe kushtin e 5 të fesë islame e haxhin. Përfundimi i kësaj ceremonie shënon edhe fillimin e festës së Kurban Bajramit. Por edhe vetë dita Arafatit është kremt. Këtu profeti Muhammed mbajti hutben e fundit para vdekjes dhe zbriti ajeti kuranor për përmbushjen e fesë islame. Sot e përsosa për ju fen tuaj, plotsova ndaj jush të mirën time dhe zgjodha islamin fe për ju. Të gjithë meshkujt që arrin këtu duhet të qethin flokët para se të nisën për në Mina e më pas edhe të falin namazin e Kurban Bajramit në xhamin e Mekës të martën. Gjatë gjithë kohës përsëriten fjalët të përzgjerohem ty o Allah.
Kësaj turme janë bashkuar si vjet në numër rekord haxhinsh nga Kosova, rreth 1100 sish. Haxhi është mbledhja më e madhe muslimanëve që besohet se janë më tepër se 1 miliard 800 milion në krejt botën. Pelegrinazhi zgjat 5 ditë e pjesëmarrësit në të kthehen në shtëpi disa ditë pas Kurban Bajramit. Në muret e katedrales Nën Teresa në Prishtinë janë portretizuar figura të kishës katolike, por edhe të atyre që ndihmuan në ngritjen e saj. Vend i veçantë është lënë edhe presidenti ndjer Ibrahim Rugovës, ndërsa në Prag të shugurimit të katedrales këtu po punohet me intensitet të shtuar. Punët janë gati në përfundim për ceremoninë e shugurimit të katedrales Nëna Terezë në kryeqytet. Në finalizim është edhe pjesa rreth mozaikëve. Vetëse këtu njëri prej vizatimeve po del të jetë goxha i veçantë. Këtu janë portretizuar figura të kishës katolike, por edhe të politikës që ndihmua në ngritjen e katedralës. Vend qëndror i është lënë presidentit të ndjer Ibrahim Rugovës. Është presidenti historik i Kosovës Dr. Ibrahim Rugova, i cili gëzohej atë shumë dhe me shpirt e ka përkrahur këtë gjë, sa që në zyrën e tij e kishte maketën dhe kushdo që vinte në vizitë tregonte, ja tash jemi në fazën e fillimit të ndërtimit. Por këtu kanë zënë vend edhe njerëz të gjallë, si puna e peshqve të Kosovës im Zot Det Gjergje. Vikari kishës katolike, Don Lush Gjergji, po arsueton këtë figurë në mozaik. I kemi si figura të gjalla i peshqin i Zot Det Gjergjin, i cili 10 vitet e shërbimit të ti në Kosovë i ka fokusuar kryesisht jo vetëm në ndërtimin e objektit, por dhe ndërtimin e subjekteve. Përveç i peshqit pjesë e mozaikut, është bërë edhe figura e kancelarit të katedrales Don Shanzefi. Edhe ky sipas Don Lush Gjergjit është aty me shumë merit. Ka një kontribut të madh sepse ai ishte ndër ideatorët që ta ndërtojmë një katedrale, një shejtrore kushtuar në Rastreze. Ndërtimi i katedrales në Nëna Terezë ka nisur në vitin 2006 e shugurimi i saj do të bëhet më 5 shtator në përvjetorin e vdekjes dhe të shenjtërimit të Nënës Terezë. Këtë datë nga viti 2012, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara e ka shpallur si ditë ndërkombëtare të bamirësisë. Edhe Dardanët duket se janë gati për të marrë rrugë drejt Kroacisë, atje kombëtarja kosovare do zhvillojë ndeshjen e radhës. Gazetari Vullnet Krasniqi është tek vendi ku këta do të marrin rrugë për të përkrahur djelmoshat kosovare. Vullnet, mirëmbrëma, linjën po e kalojmë tek ju. Atëherë përshëndetje Ran, po takohemi këtu nga kryeqyteti ku në fakt Dardanët vetëm janë duke u përgatitur dhe bashkëshorti që janë gati që një pjesë të kësaj atmosfere ta transferojnë në Maksimir të Zagrebit ku në fakt të shtunën pritë shkomtare e Kosovës ta zhvilloj ndeshjen e saj të radhës me Kroacinë në kuadër të botërorit Rusia 2018. Për të folur rreth këtij organizimi ka përfaqësuesin Dardanë këtu. Prezantoj lutem emrin mbi emrin. Lutem deri zhallëci Dardanë. Kushtrim, çdo të jetë organizimi, sa veta do të marrin pjesë në ndeshjen me Kroacinë në Zagreb. Planifikojmë një autobus me shku, se shpishin edhe vetë, organizume të jem të pritë autobusin, u të tujmë, për me përkrok, për facusën të tujmë. Cëra menojnë që janë gjasat, kemë pasi rezultat jo të mirë në lojnë e parë? Paj futbol e sportiv e vazive, shpresojmë fiturë, normalisë të gjithmonë. Qatë djetë paracitja juve atje, keni pregaditur në ndonje pano, në ndonje diçka me një simbol, një simbolik, fjallim atje? Besojmë si po, ato fjallojmë kuës, që kuën në ndeshës, do t'i për këtë do t'i qesim ato. Ju sot në fakt të thoni për atje, cila dhe tjetë paracitja ju atje, do t'jeni gjatë qëtë ditës në Zagreb për të për fest, cilin fakt është plan ju e atje? Pa i, na, jemi vetëm 50 njerës që jutujem pri këtu i tuk e falenderu Ministrinë e Kulturës edhe njerës shpresës të mirë që nga galon, dhe me thonë falenderujme edhe Ministrinë e Kulturës Rasimin, dhe me thonë e falenderujme edhe Rajnë Patullin, teknologi që nga kanë dimue edhe nga kanë sponsorizume me asish në presim edhe njerës shumë që nga kanë lejmru për Evropës që kam nga pashkan gjitë. Shpresojna që këna mu do të knoshën me rezultat për Dardanët nuk kanë mungu atmosfera. Po lojnë pak, përësën shiku si janë të interesuar të shojnë këtë atmosferë cila për bretëra në kërë qëtetë e organizuar nga Dardanët, cila do tjetë sigurisht të shumë fishuar në stadionin e
Kroacis, ku në fakt pritë të marqitë të këptore ajo. Po normalisht Shqipurë, sepse kemi tashë dhe maherë që kemi shumë njështë interesum atje që kanë me orë dhe kanë muna bashkan gjitë atje. Po i falenderoj shumë për këtë organizim dhe këtë paracitë për televizion. Falenderit dhe juve. Atër hapi ju lojë dhe pak me pamit atmosferës në këtë qytet, ku për pak minuta në fakt pritë që këta të fëste të ardame të marrë në rrugë tre Kroacis për të përkrarë kumtarë në Kosovës, e cila do të përbalët më Kroaci në kuadrë të kualifikimeve për botërorë në Rusia 2018. Faleminderit Dardan, gjithashtu Volnet edhe ekipit të Dardan dhe shpresojmë që këtë entuziazm na vinë dhe këtu të festojmë bashkë me fitore. Ndërkohë, po të ndrojmë tani temë dhe flasim për një familje e cila po pretendon se një lokal dhe disa ari tokë janë të tyre, por që Agjencia e Privatizimit të Kosovës do ta qetë në shitje. Ata u bën thirrje të gjithëve që të mos e provojnë që të blejnë pronën. Ky lokal është bërë gati për procedur tenderimi dhe atë për të dytën herë. Agjencia Kosovare e Privatizimit e hapi një të tillë pasi i takon ish ndërmarjes shoqërore Gërmia. Por dikush po pretendon, tash e disa vite, se janë pronaret e hapsirës 123 metra katrorëshe e të tokës për rreth. Shefkia Shanica thot se posedon një letër të shitblerjes që nga vitet e 60-ta të shekullit të kaluar, por një dokument kadastri që ju kërkua si argument, ai nuk arriti ta siguroj ani pse e kërkoj në Serbi e Kosovë. Për këtë ky po kërkon që ata që e kanë dërmend të jenë pjesë e tenderit, të tërhiqen pasi lënda për pronën tashmë është në gjykatë. Ajo si lloj historiati, jam të bredhë në gjitha mënyrat, po nuk po mujnë me ranë të. Ato e kanë ma shumë të kompetencat, i kanë, do më thonë, katastrat e të unë që duhen, me i dho që të e gjukatës. Mësë të marën pjesë në nënkandë, ata që na kuptojnë, i falenderojmë. Ata që s'na kuptojnë, i shprejhem keqardhje, letë dalin vend tonë edhe letë gjykojnë. Jashanica shprehet se këta nuk gëzojnë për parësi, nëse bëhen pjesë tenderit. E një procedure tillë pret deri të premten, kur është edhe afati i fundit për kualifikim. Sipas AKP-s, këta janë të ngarkuar të privatizojnë ndërmarjet shoqërore në Kosovë dhe se këtë edhe në këtë rast po e bëjnë përmes tenderit të hapur. Por kjo familje këngull se prona e tyre është private dhe jo shoqërore, dhe se një dokument që argumentonat e kërkuan edhe në Serbi. Por dokumentet e kadastrit të marra nga Serbia zorë se mund të sigurohen. Agjencioni katastral nuk ka në dispozicion librat nga Serbia, në këtë rast as për komunën e Fushë-Kosovës, por edhe për komunat e tjera. Për pronën që AKP e konsideron të ndërmarjes shoqërore Gërmia e Jashanicajt si të tyrën, data e dorëzimit dhe hapja e ofertave është 6 shtatori. Shkojmë në Soarek, atje një shkollë mesme po thuhet se mban rekordin për numrin e mungesave të nxënësve. Nxënësit e kësaj shkolle thyen një rekord. Për një vit, 33.000 mungesa bën rreth 1.000 nxënës të shkollës së mesme teknike Skender Luarasi në Therand. Mesatarisht se cili prej tyre mungoi në 33 orë mësimi në vitin shkollor 2016-2017. Gjendjen teje të rënd në këtë shkollë po e vlerëson grupi parlamentari PDK-s në këtë komunë. 10.000 në gjyqin vjetorin e parë, ndërsa 23.000 në gjyqin vjetorin e dytë. Ndërsa këtu nuk është marrë asnjë mos për parandalimin e këtyre dukurive negative që atë ndodhë në shkollën teknike. Si pas asambleisti të PDK-s, fajtor për këtë gjendje është vetë drejtori i shkollës Gëzim Sopa. Mas pari, drejtori është i zgjedhur në politikë. Si mund të zgjidhet drejtori i shkollës kur sa ka qenë profesor në atë shkollë, ka qenë profesori me mungesat më të shumta në vijimin e mësimit në atë shkollë. E drejtori i shkollës përmes telefonit tregoi se gjendet jashtë vendit, por se akuzat e PDK-s i cilësoi si të pavërteta e me qëllime politike, por se ka numër të madh të mungesave e pranoi edhe vetë ky. Sopa bëri me dije se nxënësit kanë bërë rreth 20.000 mungesa dhe se ato kryesisht janë bërë nga ata që kanë lëvizur nga njëra shkollë në tjetrën. Këtë arsyetim e dha edhe drejtori arsimit në komunë, Sherif Berisha, përmes telefonit, por as ky nuk deshi të flasë para kamere. Sipas udhëzimit administrativ të mashtit për disiplinë dhe sjellje të nxënësve në shkollë, të gjithë nxënësit që bëjnë mbi 32 mungesa të parësueshme, transferohen në një shkollë tjetër ose pezullohen nga procesi mësimor për një kohë të caktuar.
Në Mitrovice para dy jave u djeg një shkollë, por renovimi i saj do të kryhet me mjete të ndara nga komuna e jo nga ana e qeverisë. Kjo fundit nuk pati përgjigje pozitive për kryetarin Agim Bahtirin. Ky urim mirëseardhje nuk do të vlej për këtë fillim vit në këtë shkollë. Kjo pasi shkolla fillore Mosahoti në Mitrovicë që u doq pjesërisht me 13 gusht, ende ka mbetur në gjendjen e njëjtë. E kjo për të parin e Mitrovicës është një dhimbje e veçantë. Të shifsh në vendit ku bëhet detyria të djegët është të dëmshme. Kjo që po ndjen Agim Bahtiri bëj që këtë të merë një vendim. Ky pasi nuk mori përgjigje pozitive për mbështetje financiare nga qeveria e Ministria e Arsimit, vendosi që renovimin ta bëjmë me parat e komunës që drejton. Bele ky ka edhe shpjegim pse nga Prishtina nuk u ndihmua për renovimin e shkollës. Ata që jemi koalicion nuk dëshirojnë për arsye se dëshirojnë që kandidatin e tyre të forcojnë dhe mund të mqesin keq, unë nuk do të dal keq. Komuna do të dalë mjetet që po shpresoj që në të martën do të fillojnë puna. Kështu në këtë objekt, komuna pritet të investojë rreth 170.000 euro. E tani më edhe për nxënësit e kësaj shkolle është gjetur zgjidhja. Sipas drejtorit të shkollës së Djegur, tani më është bërë marrëveshje me shkollat më të afërta që të mos humbet asnjë ditë mësimin nga fëmijët. Nxënësit e klasës 6 deri 9 do të sistemojmë në shkollën e mjekësisë, kurse 1 deri 5 në një shkollë të afërm këtu që quhet shkolla Çajupi. Sipas tij, të dhënat e këtyre nxënësve nuk kanë humbur, pasi derisa shkollën e kishin kapluar flakët, ishte arritur që çdo dokument të nxirret pa u dëmtuar. Klan Kosova gjatë entës tentoi të kontaktoj edhe me zyrtar nga Ministria e Arsimit, por ishte e pamundur të marrë përgjigje se pse nuk u financua renovimi i kësaj shkolle. Ndërkohë në gjona i të hasit të një shkollë ndërtuar në vlerë prej 1 milion euro, po kontestohet nga ana e prindërve. Ata nuk duan të dërgojnë nxënësit aty pasi që thonë se e kanë shumë larg. Një shkollë e re u ndërtua për nxënësit e fshatit Gjonaj të Prizrenit. Bile planet të bënë që vitin e ri shkollor, ata të avionin së bashku në një objekt e jo në dy si kur deri më tani. Kretë kjo pas një investimi prej 1 milion eurosh nga Ministria e Arsimit. Por shkolla e re, Zenon Qoqaj që u ndërtua në mes të fshatit, po ju duket larg disa nxënësve që shtëpit e tyre nuk i kanë afër saj. Unë kam shku dhe tash në këtë shkollë në gjoni poshtë, tash po dojmë më mqu atje nalë. Unë nuk shkoj atje nalë se është shumë largë dhe është shumë rruga keqe. E prindrit e nxënësve paralajmëruan se në shkollën e re nuk do t'i dërgojnë fëmijët e tyre për shkak të largësisë. Pi shpis ma të fundin dhe nalë po i bjen përmi 3 km si bjen. Këmi vendos këtu me përnu që shka funksionu kjo shkollë, që tu ma funksionu prapë. Jo në shkollë së kemi, jemi kundra asaj. Por disa të tjerë që këta e në të registruan fëmijet, lokacioni po ju duke të jeti përshtatëshëm. Me masin e fshatit zbesa që kishë mujtë më kënë ma qëllu. Ska, edhe vend nuk ka për të tërkon për më kënë si ku këto që shështë. Drejtori i shkollës ka filluar të diskutoj me prindrit, por se koha e shkurtër si pas ti pa mundëson që të gjendet një zgjidhje. Po është pa mundëshme që të kryen mëna një afatit shkurt për funksionim të tyre objekte që me fillu mësimin sa më parë. Të veç tash është vënë, e hana është pas dere. Pavarësisht kësaj të ejnëtën pas dite, drejtori arsimit në Prizren, Zahadin Shëmsedini, arriti marveshje me prindrit, që nxënësit e ciklit të ullët nga klasa e parë deri në të pesën të mësoj në objektin e vjetër në lagjën e poshtme. Këtë e konfirmuan edhe vetë banorët e Gjonajt që ishin kundër që fëmijët e tyre të mësoj në objektin e ri. Fëmijët e shtrirë në klinikën e pediatrisë sot kanë marrë dhuratë nga familja e këngëtarit të njohur Meda. Kjo është bërë për të gëzuar fëmijët që nuk do të jenë në shtëpi për festën e Kurban Bajramit. Ky organizim është bërë në bashkëpunim me këngëtarin si dhe imamin e xhamisë në Hajvali. Mbyllim këtë edicion me një lajm nga bota. Udhëtimi i presidentit amerikan Donald Trump drejt Missourit për një takim me mbështetësit e tij përpaksa nuk u shndrua në incident. Autokolona presidenciale ishte duke u thuar me shpejtësi në autostradë, ku në një moment një makinë del nga një zonë e pyllëzuar aty pranë.
Kanali vendose në anë të rrugës e pengoi mjetin që rrezikonte seriozisht autokolonën e sigurisë Donald Trump që vazhdoi pa shqetësuar rrugën. Por ajo që shqetësoi gjithçka ishte deklarata e policisë që tha se nuk bëi fjalë për një përpjekje për të sulmuar autokolonën presidenciale, por për një incident të ndodhur në kohën e gabuar dhe vendin e gabuar. Sipas policisë, mjeti në fjalë ishte duke u thuar në një rrugë dytësore ku ka pasur probleme me sistemin e frenimit dhe përpasoj ka kaluar përmes pemëve aty pranë dhe ka përfunduar në autostradë. Espresso, asgjë më shumë. Në këtë edicion do shet. Presidenti është më tha që ka thënë se marveshje me Serbin do të adhë në referendum, si pas ti qytetarët e Kosovës do të deklaron dhe të marrin përgjithsin vetë, pas është zgjidhje më transparente. Përgjithsia Islame e Kosovës i ka uruar të gjithë besimtarët me rastin e festës së Kurban Bajrami, qytetarët u ftuan që të jenë më human, më të mëshirshëm, më solidar e një shoqëri e shëndosh. Sonja dhe zotri, për më shumë informacione keni portalin klankosova.tv si dhe në gjithë në përjetët sociale, edicionit radhës që përret në 23. Miru pafshim.